Aktori Rasim Thaçi, Cima, vjen në një intervistë për Mirage për të folur rreth projekteve të reja, kujtimin për Lecin, si dhe skeqin që realizoi për Nder të Ti. Me humor ka filluar të merret qysh herët dhe arriti që të bëhet ndër emrat më të quar të botës artistike. Ju kum firë me u të bu nërë kitë lisë e me kuvenue. Rasim Thaçi Cima është aktori i cili edhe sot vazhdon me shumë energji të sjell skeqe të reja me të cilat argëton pa mas publikun. Një i till i realizuar së fundmi në bashkëpunim me Qumilin i është dedikuar miku të tij të ndjer Ibrahim Krajkova Lecit. Si erdhi ideja për këtë projekt, tregon vet aktori. Këtë ditë, para një 3-4 ditë, kemi fillu një gjirim, ja kushtojmë 30 vjetorit të punës, treshi për sheshi, dhe më thonë, i ndjeri Leci, une edhe Qumili, dhe më thonë, është 30 vjetori i punës, vërtet jo i punës, po i pritjet dhe vitit të i 87 në duket, edhe për njerë, kolegës të të ndjerë, pak mi përkujtu ato qatë mëramin e qati vitit të ri, dhe më thonë, qajo datë, edhe i kemi bon do skeqe me Sevdain, edhe tash e tutje pej që kemi bon një komedi në Turqi, merë pjesë edhe djali im edhe djali Sevdais. E une Sevdaia ma shumë jem tash për mi lu u rolet se... Jemi në epokën e rrjeteve sociale, ku zëzë është e digitalizuar. A rinësima të mbaj veten me humor? Më të thotë drejtë kështu, tani e të tje, pej luftës e kënej, është pak ma problematike. Pse tash një farë mënyrë, na jena shtetë kapitalist, në më thonë, sistemi, privatizimi e ka bëtë vetën, problem se përshamu të CD-at kërë kanë dollë për para, jenë shiten, po tani kanë fillu, si të fillu në atë moment, mu kopju CD-at, ti do më thonë e gjereshe, e bëshe të cedin, ajo kopjoj ke mas 2 dite dhe faktikisht s'kishe hesopa. Kështu që me zhdukjen e të cedeve, njëjtë, si për neve, si për kanktarët, edhe për njëjtë e njëjtë apunë edhe kanktarët. Kanktari, po, kanktari për shumë dhe bëjtë këtë tekstin, muziken, këtë, ta mëne, ajo veç dilke në për kërë, në për ungën dëgjëjke, edhe faktikisht u deshtëke. Ta shkanë fillu kretë, edhe ata dhe na me, dhe më thonë, në YouTube, me aun të klikimeve. A i tregon se për çfarë i shërbejnë incizimet që i bëjnë në YouTube. Këto incizimet që i bëjmë na, në YouTube në shërbejnë edhe ma shumë për me qenë ende aktual. 14 nëntori viti 2015 mbetet në mendjen e secilit. Kjo pasi me këtë datë, humbi jetën aktori njohur kosovar, Ibrahim Krajkova Leci. Pas 2 vitesh, Cima e kujton me shumë mall. Sa të bime fjetë, ose kur jemi me Sevdaina ne në moment ku bisedojmë, ku jemi në moment tëjmë e këtaj krytë, ty bisedu me Sevdain, në moment e këtaj krytë, ose në edha e dhënë, nuk mëjnë mu pajtu të qyshë. Se kemi nejtë shumë, na ma shumë kemi nejtë në tëre se me gëro, a besën. Më thonë, aqë, e ndi, dhe më thonë, but, me nëjtë që onë, mi po, fisha i bënë, dhe më thonë, kjo është puna e vdekjes ato qëtër kush vendosa i naltë. Dy vite pasi undon nga jeta Leci, me gjithë mungesën që ndijem për të, Cima rëfanë se qëfar i kam betë pa i thënë ati sa ishte gjallë. Lecit me paskon gjallë, ja kisha thonë se Lec ti një njëri mëj i sinqerti që mundet me këshen në botë. Pse po thëmashtu?
se intereson mas lufte, aq o, nuk po them që o prish njerëzimi, o jenë bon vehtjoka, nuk e ndoshta pasoja tes, e fukarallokit, e problemeve sociale, se kur kiti probleme sociale nuk mundesh me kombash burr. Qfar burr e ti kur se kini bon qepe, s'ki disponim. E kështu që Leci ka qenë një tip, një kavaler që i mungon kësoj kohës këtu. Të gjithë jemi rritur me skeqet e treshi për sheshet, me protagonist Cimën, Lecin dhe Qumilin, e cilin e vlerëson aktori si skeqin më të mirë. Lëve mirë se nga të gjonë. Një emision kur na u bëshin demonstratat atje të Gazimestani, Miloševiqi, e sen e patprun, që thej ke Kosova është djepi i Serbisë, që ashtu anë i kënjëj. E na, po du më thonë kërë shumë herë, thonë edhe na kogja u du, zare dhe jena koma tri, se ne shumë kemi rizikue. Unë e Qumili Leci i marëoj në do djepa, e hajde djepat në shpin, hajde se atje shiten djepat. Merëm e me qëfar guzimi. Se ata të i thonë djepi Kosovës, djepi Kosovës, ne murëm ndryshë u shiten djepat. Që të na zonshin, na kishin bo, djepi Kosovës, mi thonë sërbisht, ah, që të i në orë me shi djepa, por na kishin naiva, po, a po thonë ju djepi Kosovës, e zërko ka djepi, a i qëtëra, për të në kjo një alegori kështu një. E ajo ka qenë moment, se sot hini policia, dhe pe ati moment, një di tje e ko e re, hinin policia dhe e okupun. E qaj ka qenë një moment që i parrush. Pas vdekjes së Lecit, Cima ka realizuar disa projekte bashkë me Qumilin. Ai sot flet për raportet që kanë me njëri tjetrin. Me se vdekjen kemi bashkëpunuar, kështu po më ne jemi kon shok, se na shkojmë familjarisht. Për shembull djali i tij, me djalin tim si fëmijë na përdeti, për sa tash ka herë i kujt kur rrin tash kur rrishun bashkë çdo ditë që u bashkum më sa kohë, i përkujtoshin do ku jemi shku, ku në kont vogël. E, dhe më thonë, edhe pse jemi ndonë, na gjithë kemi qenë kontakt kështu, familjar. Ama qica! Edhe pse ka vite që është në skenë, Cima asnjëherë nuk është ndalur nga angazhimet në humor, çfarë shtyn aktorin të jetë ende në skenë? Kur është një kohë gjatë që i humorist, unë e interesant edhe kur kum qenë futbolë, kum qenë futbolist aktiv, unë edhe atër nuk e kum lë humorin, kum qenë profesor i edukatës fizike, kum qenë futbolist. Kur humori nuk e kum lëm, bili shumë herë më ka pak në futbol, më ka bën dëm, humori se edhe atje në stadion bësha humor. Humor e qyrë pëllun për pika e humor. Shumë herë më ka qitë treneri jashtë, hup, dil jashtë, bësha humor në midi stadiumi. Ademi Kulovci shumë vite i ka qëndruar besnik aktrimit, por së fundme a i ka hyrë politikës. A mund të pritet një veprimi tila dhe nga Cima? Kur heqë. Kur heq edhe milionat më midhon nuk shkoj. Pse? Politika të na është në krasim me përëndim dalën. Në përëndim është politika e shnush. Tu të na partit me zvete mas pari e kanë përqo popullin. Pse përnëm? Që? Që të ashtuje? Shama ti e pëdëkon, lëdëkon. Unë e foli për lëdëkon, dishka ti e foli për pëdëkon. Unë e ti e këzën më tia më re. Ti e më thu pëse së pëthu që pëtham unë. E unë po, du më thonë, këtu ende nuk është nivelli i lartë. Që në përëndim, jënë partitë në kënë fund dalin pinë kafe tjere tjere. Këtu është pak ma ndryshe, këtu edhe popullin kanë përqohë. Përveç jetës profesionale, Cima Rofeu shumë qka edhe nga jetë ati private. E ka përmandur në shumë paracitje publike bashkëshortën e ti Shukrien. Me ne, a i kujton takimin e parë me të. E, takimi parë, unë shumë herë, dhe kur mojë këtu hajgore, thëmë jë me mësit, anë e Shukris, grusë teme, Shukris i vjen mërzi, po aja e din që unë e bëjnë këto për shak të humorit. Thetë, mobe se ata përkujtë, po kujtën që i përni me me mësit, se unë kërë e bëjnë një humor atje, kur se këm po, asa e musu më ka po, asa e për vjenjë njënti, a din, pa e humor, unë dhe kërë e kom nëjë skeq. Me të vërtit, për të ka dhe drejtë, mësë të Shukria, se unë jim kom një farë tipi pak sirë, i thëjmë na reban pak nervozë. Familjes Cimës, së fund mi është shtuar edhe një aktor, djali ti Artani. Si e priti vendimin e ti, Cima? Më thot drejten, une aj gjithë ka qenë, edhe si fëmije, si në skoqore pa qenë, si e pjese, ka qenë tani po,
në farë mënyre unë e tënë jetën, unë e kum frenuën. E kur u rritë anë i mojë poshi, sëmë vetë iqë, se aj ka qenë talent për humor gjithë një, po unë e pse, gjithë të ju frugu me një sen, nuk e kum lëho dhe nështë i më hinë gjyna me to, se është me të vërdit talent. Për festat e fund vitit, Cima është duke përgatitur skeqe të reja humoristike. Atë do të shohim në ekranin e televizionit 21. E ashtu si që është energjik tani, aktorit i dëshirojmë edhe shumë vite karierë.